Përshëndetje të dashur miq të emisionit Familja Ime, po takohemi si çdo vikend tjetër të shtuneve dhe të dieleve në terminet tona të rregullta. Sot do të flasim për Kampet verore. Fëmijët të cilët vijojnë shkollat apo parashkollorin apo edhe kopshtet, gjatë muajve veror kanë pauza të cilët janë pasiv. E për të përmbushur këtë pasivitet janë menduar Kampet verore, të cilat kanë aktivitete përveç argëtuese, gjithashtu edhe edukative përmes lojave të shumta që bëhen gjatë këtyre kampeve verore. Sot kemi ftuar disa institucione të ndryshme që organizojnë kampe verore, duke filluar nga kopshtet, qendrimet ditore, shkollat dhe organizatat të cilet kanë mosha të ndryshme. Se si zhvillohen këto kampe verore, çfarë bëhen në këto kampe verore, shumë detaje tjera do të mësojmë nga të ftuarit tanë të cilët janë. Jehona Gjurgjala nga organizata Toka, Valentina Dermaku Toska nga kopshti Mollëkuqet dhe Elfete Gashi nga shkolla amerikane. Padyshim nuk mungojnë edhe koleget Agnesa Demaj dhe Majlinda Lapashtica. Por, fillimisht të shkohet të ndjekim rubrikën tonë të rregull të këshillave, e cila gjithmonë e nis emisionin. E paraprakisht dua të falenderoj Gent Lishus për këpucet e mia. Përshëndetje të nderuar miq. Po takohemi për të 13-ën herë radhaze për edicionin e këshillave në kuadër të emisionit Familja Ime. Kësaj radhe do të flasim për çrregullimin e komunikimit ekspresiv. Komunikimi ekspresiv ka të bëjë me afinitetin e fëmijës për të shprehur informaton. Shqetësimet më të shpeshta e shohim tek prindërit kur shohin se fëmijët e tyre akoma nuk po flet ose shkatësitë e komunikimit ekspresiv nuk janë zhvilluar për moshën e fëmijës. Dyshimi i parë mund të jetë për autizmin, por jo të gjithë fëmijët të cilët nuk flasin e kanë ose e zhvillojnë autizmin. Në çrregullimin e komunikimit të fëmijëve kemi tre format kryesore: çrregullimin e komunikimit receptiv ose afinitetin e fëmijës për të pranuar informaton, çrregullimin e komunikimit ekspresiv, afinitetin e fëmijës për të shprehur informaton, dhe çrregullimi i komunikimit të gjithëmbashëm, në të cilin ne kemi të afektuar komponentët receptive dhe ekspresive të fëmijës. Ndërshanjet e para të vështirësive mund të shohim fëmijët të cilët bëjnë 15 muaj dhe akoma nuk kanë fjalën fjalorën e tyre. Kur ata bëjnë 18 muaj dhe nuk janë në gjendje të thrasin mama ose baba ose dada, domethënë tinguj të thjeshtë verbal, dhe të cilëve ata mundohen që të ofrojnë komunikim ose të realizojnë komunikimin me të afërmit përreth tyre, si dhe njëjtën kohë kur ata provojnë të përdorin çmtyrët e tyre në mënyrë që ata të shmangen komunikimin të drejtë për drejtë verbal. Jo çdo herë, nëse fëmijët e vënojnë komunikimin, ata kanë të bëjnë patjetër me çrregullimin ekspresiv të komunikimit. Ambienti hipostimulues mund të ndikojë që fëmiu të vënojë komunikimin e tij shprehës apo verbal. Ndërkohë edhe përdorimi i pajisjeve elektronike mund të ndikojë që fëmiu të zhvillojë më tutje komunikimin ekspresiv, mirë po vënon në reagimin ose në japjen e informatas në mënyrë shprehëse. Është e rëndësishme që në momentin kur shohim se fëmijët mund të vënojnë komunikimin e tyre shprehës, të fillohet të punohet në kushte shtëpiake me ta. Për shembull, si mjeti punës, si përshtatje mund të përdoren këto lloj puzzle të cilat janë përbëjnë kafshë për shpend, të cilat janë të përshtatshme të lehta për të thënë. Për shembull, nga dy bashkëtingëllore të cilat formojnë pa ta. Në anën tjetër, shohim se njëkohësisht kemi edhe forma të tjera të cilat janë aeroplani, do të thotë ndarje në rroke, aeroplani, në mënyrë që fëmijët të jenë në gjendje të bëjnë modelimin e rrokeve. Çka është tjetër e rëndësishme? Fëmijët jo domosdoshmërisht do të fillojnë thënien e fjalës, mirë po ata fillimisht do ta internalizojnë informacionin apo do ta kalojnë në anën e brendshme, duke e njohur, duke e lidhur me figurën, njëkohësisht ata do të imitojnë mënyrën se si ne realizojmë shprehjet për t'i thënë ato, ndërkaq rritet afiniteti i tyre për t'i imituar ato, që do të thotë e kemi një veprim të shumëfisht i cili mund të ndihmojë fëmijën që të zhvillojë komunikimin e tij ekspresiv apo shpresë më tutje. Në momentin kur shohim që fëmiu është në gjendje të realizojë rrokjet sikur pa, ta, kalojmë tek fjalët të cilat mund të jenë më të thjeshta apo mund të jenë të përbërra në mënyrë që fëmiu të mësojë të ecë një hap më tutje drejt realizimit të fjalëve konkrete. Për shembull, fjalët më të thjeshta të cilat mund të shohim në këtë pjesë janë edhe fjala eja, në të cilën fëmiu i kërkohet që ai ta imitojë, domethënë në mënyrën e shprehjes verbale, apo fjala më e thjeshtë e cila është ama, fjalë e cila ka të bëjë me kërkesën dhe që fëmijët zakonisht kanë nevoja të tilla e që shpeshherë mund të realizojnë në kuadër të veprimeve të tyre fizike dhe të cilave ne nuk duhet të përgjigjemi në rast se fëmia nuk e merr iniciativën që të thotë fjalën ama, e cila duhet të përsëritet pas nesh. Fjalë tjetër mund të jetë fjala natë, e cila mund të realizohet në formë të lojës së fëmijëve, ditë, natë, të cilën ne e bëjmë shpesh. Në momentin kur e shohim që fëmia mund të jetë në gjendje të thotë këto, atëherë vazhdojmë më tutje
duke përdorur fjalët sikur të cilat më komplekse, dhe që është fjala e madhe, zgjedhja e një objekti, cili është më i madh dhe më i vogël. E madhe, zgjedhja e drejtë e fëmijës ndaj një objekti më të madh. Pastaj e kemi aktivitetet konkrete, në të cilat ne i thojmë vizatoj, në mënyrë që fëmiu t'i ndërlidh rroket për të thënë fjalinë, dhe ndërkohë kalojmë tek fjalët të thjeshta, të cilat kanë në formë të fjalisë, dhe që është për shembull plep i gjatë. Mund të jetë një nga ato. Dhe të thjeshta të cilat mund të zgjidhen nga prindërit. Kur shohim se fëmiu fillon dhe gradualisht mund të shpreh këtë fjalë, ne duhet të dimë që ta stimulojmë këtë proces më tutje, duhet të jemi të gatshëm që ta stimulojmë menjëherë fëmijën pas çdo përpjekje që ka të bëjë me thënien e fjalës. Dhe ndërkohë i kemi edhe karta të ndryshme, të cilat ne i përdorim me qëllim të nxitet akoma më tutje komunikimi i fëmijës, në të cilin ne i pyesim. Për shembull, se çfarë shihet në këtë fotografi? Që është vajza. Dhe përsërisim fjalën vajza, deri sa të mbrim tek vajza bleu. Do thotë nga një fjalë në ndërtimin e një fjalie, dhe në këtë mes ne shohim që fëmijët eventualisht mund të kuptojnë më tepër për shkak pasojë ose veprimtarinë të cilën e shohin në këtë fotografi. Dhe në këtë mënyrë mund ta stimulojmë fëmijën në kushte shtëpiake. Ndonjëherë, përkundër përpjekjeve brenda shtëpisë që ta stimulojmë komunikimin e shpresë tek fëmijët, ne mund të shohim që rezultatet mund të mos jenë të kënaqshme, andaj është e rëndësishme që të drejtohemi tek profesionisti në mënyrë që të përdorim procedura të specializuara që të nxitet komunikimi i shpresë tek fëmijët. Ishte kënaqësi të jemi ju dhe shpresoj të shihemi në emisionin e radhës. Mirupafshim. Jemi kthyer në studio pas rubrikës tonë të këshillave, ndërkohë paralajmërova në fillim të emisionit që do të flasim për kampet verore, si rezultati pauzave apo pasivitetet të fëmijëve të cilët vijojnë shkollat apo kopshtat dhe mujet verori kanë më pasiv. Kampet verore janë një ide ideale që ata të jenë më energji pozitive dhe të kalojnë verën me aktivitete pozitive, të cilat gjithmonë janë në të mirë të fëmijëve. Jemi munduar që të marrim disa prej kampeve verore dhe të bisedojmë edhe për vijimin e këtyre kampeve edhe për ofertat e këtyre kampeve. Mirë se erdhët në studio. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Jona, në vazhdimsi, jo vetëm kampin veror, por në vazhdimsi organizata toka ka gjithmonë diçka risi dhe diçka që shumë pëlqejet, por tash po flasim për kampet verore. Çfarë të përbashkët? Po, para disa ditëve dikush përshkruvi tokën si një organizatë që i bën gjanat jashtë kornizave. Dhe më pëlqen shumë si përshkrim. Gjithmonë po mundohemi me pru, domethënë programe që janë edukative. Po zakonisht pjesëmarrësit tonë mendojnë që veç po kënaqen. Po se vrejnë obligative në aty. Po, domethënë lapsë fletore nuk ka shumë shpesh, po në të vërtetë në çet proces po rriten edhe në mënyrë edhe në tiparet personalitetit, edhe në aspektin e socializimit, po kalojnë ma pak kohë me telefona, me tableta, me kompjutera, edhe po mësojnë sa në shumë të ndryshme në varësisht prej programit që marrin pjesë. Tash na jemi, si vjetë është viti i 5 i tokës, që do më thonë është bëmë traditë që bojmë kampe verore. Këtu i kemi kolegë të cilët kanë, do më thonë, përqendrime të ndryshme, unë në të shta i kësha përmend 2-3 gjana që janë ma specifike për tokën. Do më thonë, një është që toka grup mosha, është pjesa që mas pari duhet më theksu. Ne i kemi kampet zakonisht prej moshës 14 deri në 17, ka përjashtime plus minus 6 muaj ditë. Do me thonë nuk i përjashtojmë edhe nëse janë pak më të ri ose pak më të vjetër, po do me thonë kjo është grup mosha jo. Ne punojmë me adoleshent, për dallim ndoshta prej programeve tjera që punojnë me mosha më të reja. Kemi kampe në gjuhën shqipe edhe në gjuhën angleze, edhe përposa asaj, do të thonë shumica e kampeve tona realizohen në parkun Gërmia. Ndoshta edhe 20% që vlen të cekët është që janë kampe rezidenciale, do të thotë të na buhet. Zakonisht do të thonë është programi një javor ku së bashku 40 të ri prej krejt Kosovës, po edhe prej jashtë Kosovës, jetojnë së bashku dhe bojnë e kanë një avanturë të përbashkët për një javë. Por e kemi edhe një bashkëpunim me një organizatë në Shqipëri, edhe së bashku me te kemi edhe programin që i dërgojmë, do me thonë kampistët nga Kosova në programet e tyre në jug të Shqipërisë gjatë muajit gusht. Ne fillojmë kampet, tashme jemi mjaft kemi hyfell në sezon, kemi fillu prej pushimit pranveror në prill, do të shkojmë deri në tetor se nuk po dojmë elshu verën.
po do me thonë programet janë tashmë veç tu ecë. Do t'i diskutojmë edhe gjatë emisionit. Është menduar shumë mirë edhe për fëmijët shkollarët, atë cilët nuk duhet pasivizohen, edhe sidomos cikli i ulët, klasa e parë deri në 5-ën, që mos ta kenë krejt pushim, edhe pastaj të kenë vështirësi në rikthimin në shkolla. Kampet verore ka organizuar edhe shkolla amerikane. Si e keni menduar ju? Po, edhe ne gjithashtu e kemi përzgjedh këtë moshë, kryesisht mosha 6 vjetë deri në moshën 15. Kemi mujtë edhe ma të vegjel, mirë po është pak problem fëmijët e vegjel me inkuadru, edhe pse është kamp ditor, do me thonë jo si kampet e tokës, e organizatës toka që bujnë, do me thonë vinë ora 9 edhe kthejnë ora 3. Kampi është i projektum, i organizum me aktivitetet ndryshme, si filtripe ose këto rrugtimet jashtë Prishtinës ose mrena Prishtinës, vizitojnë, është me ditë ndame, se cila ditë i ka ato aktivitetet e veta, edhe një ditë është pishina, një ditë janë këto vizita e vendeve të ndryshme, institucioneve të ndryshme si muze ose gjana tjera, edhe natyrën. Mrena kampit ka aktivitete ndryshme, ka sportive, këto crafting, pundore, integrimi kampin kryesisht e kemi internacional, thuj se 70% e kampit tonë është përbëhet prej një nacionaliteteve të ndryshme, po ka edhe prej edhe Kosovar. Flitet anglisht? Flitet anglisht kryesisht, mirë po ka pjesë ku flitet edhe gjua shqipe për ata që nuk e din gjuhë tjera ose gjuhën angleze, po kryesisht flitet gjua angleze. Valentina është edhe mësuese dhe prej kopshtet Mollkuqja dhe ti mundesh shumë mirë me na spjegua edhe këtë pjesën e ndikimit pozitiv të fëmijëve që verën ta kenë më aktive, që pastaj në shkollë rikthimin ta kenë. Natyrisht, edhe prind kanë qenë shumë mirëpritës në këtë aspekt, për shkak se pas një periudhe gjatë, do me thonë viti shkollor, është goxha i ngarkum me plan programin mësimor, edhe fëmijët kanë shumë pak hapësirë për kreativitet, për lojrat ndryshme, aktivitetet ndryshme. Edhe është shumë i dëshiruar edhe për fëmijët edhe për prindrit, pasi që prindrit normalisht punojnë në periudhë më gjatë, kështu që sezona e verës është një mundësi shumë e mirë për një kamp që fëmijët t'i shprehin talentet e tyre ose të shëtisin ose të bojnë vizitat ndryshme jashtë kopshtit dhe më gjerë. Po, si po pritet? është ngarkesë sigurisht? Është pak ngarkesë, normalisht është përgjegjësi, sepse puna me fëmijë është vetë e natyrës ndihshme, mirë po sidoqoftë është kënaqësi kur e shet gjithatë suksese dhe gjithatë emocion të mirë tek fëmijët, është një ndjenje pa përshkrueshme edhe për ne prindrit, edhe për edukatorët, edhe për stafin më gjerë. Po, pak më herët e përmendet të trijat natyrën edhe vizitat. Sa jemi ne si shoqëri, sidomos ju e dini këtë shumë mirë se jeni duke u përballë gjatë gjithë vitit, të gatshëm me jetu me natyrën, sa e dojmë në natyrën kështu? Kështu, muj me thonë që në përgjithësi në parim na e dojmë natyrën. Mirë, por nuk kemi shumë përvojë me te, në një mënyrë e cila shkon për te me shku që apo dijune deri te një restoran në gërmi edhe me hangër një drek edhe me këshyr gjelbrimin. Me thonë, momentin që kalojmë te një interakcion ma të natyrshëm me natyrën, fillon pak më kompliku, po mendoj na vinë për shembull shumë shpesh trit pa veshmbathjet adekuate. Zakonisht për shembull është natyrisht, vera është e nxehtë dhe ki qef me qenë papuqe, po nuk mundesh me papuqe me shku në hiking për shembull. Domethënë duhesh me pas diçka që t'i mbulon gishtat, që mos me u lëndu, që domethënë mundesh me ecë më gjatë. Mandej ka, domethënë sidomos në fillim ka si situata ku kumickoja u kumiza, kjo ajo, prapë do me thonë, jo zhapini, jënë gjana që me thonë, jënë pjesë e natyrës, do me thonë, na i përjetojmë si befasi për shkak se vërtet nuk e kemi realisht një tradit të interakcionit me natyrën, ku nuk e, do me thonë, na duhet me kuptu si njerëz që jemi veç pjesë e saj, nuk jemi zoti natyrës, do me thonë, edhe bashketojmë me keq të gjallësat e tjera, dhe duhet prapë, do me thonë, ose mi pranu si të tilla, ose mu pregadit për to.
kështu. Do më thonë, na në kamp për shembull i kemi sprejet kundër insekteve dhe e vënon sprejen edhe kur gjë kërkujt. Një sen tjetër, mirë po për shembull që nuk kemi qatë shumë vedije, është për shembull rreth dillit. Nuk kemi shumë vedije sa është i damshëm dilli, na e dojmë dilli, na ka dal dilli. Këtë jemi në disponim më të mirë për shkak të asaj, mirë po dilli është mjaft i rrezikshëm për lëkurën, edhe domethënë kjo është edhe një gjë tjetër që kujdesemi që me uly me krema kundër dillit, për shkak se këto gjëra janë, domethënë, si i ri nuk e vren, okay, djegësh mendon që kur që su bo, mirë po pasojat me vite ma vonë munden mu po. Kështu që nuk është që e kemi, domethënë, një kulturë shumë ose dijeni shumë të thellë për natyrën, mirë po e mira është që kur punon sidomos me gjenerata të reja mësojnë shpejt. Edhe i kapin, domethënë, këto gjëra, e kuptojnë, domethënë, që jemi pjesë e natyrës, që duhet me qenë të përgatitur me shiju qysh duhet, edhe mandej ajo shkon qysh duhet. Po, si e përballun fëmija, keni qenë në Vobërt një ditë apo? Ishim në Vobërt me fëmijë, dhe pse ishte adim bash nxehtë, temperatura 36-37 gradë, mirë po ishte pak problem kjo pjesa fëmija me u bo, po me insektet, edhe pse na ju shkum të ishin pse dul marimanga ose mitskoja, thash, na jena artë të shpia këtyne, na jem të i pengu këta. Edhe që kjo, nuk janë shumë të vedisum sa për insektet, për gjallësa që na rrethojnë, edhe qështa kolegi, po, që na jemi mësu me shku me pi një kafe, me pa natyrën gjelbër për para, po jo me prek, me ka nish me natyrën. Edhe ato, na shpesh ju thama ashtu, kjo është mitskoja, kjo është Marimaga? Emrin e fëmijët, edhe kështu që nuk ka frikë. Ose nëse sulmon ose shtynë me dur, është ma rrezik se mundojshim ja spjegu fëmijëve që nëse shtynë me dur, ose ajo mendon që ti jetu e sulmu edhe ajo të sulmon, për ndryshe as bleta, as një kafsh tjetër nuk të sulmon nëse ti nuk reagon një pari, ose provon me shty ose me largu. Është mirë me vedisu paka shumë që kur dalin, kur kanë raste me dalë natyrë, me kanë ma natyrë dashës. Ma të përgatitur, edhe pse qikisht që atje do të akosh edhe mestrin. Valentina, në aspektin edukativ, sa i ndihmojnë kjo dhe të njohin këtë rast ose natyrën ose aktivitetet tjera, edhe sa mundeni përmes programit të kampit me shfrytëzu, që me i mësu qoftë për insektet, qoftë për notin ose për çdo gjë tjetër, që me qenë edhe edukativ njëkohësisht përveç argëtimit që tha. Natyrisht se është edhe edukativ edhe ndikon shumë në edukimin e fëmijëve. Më thonë është një pjesë që e zhvillon mentalitetin e tyre, po pa e ditë ata që po zhvillohet diçka e re tek ata, edhe ndikon edhe në emocionin e tyre, po edhe në psikikën e tyre, normalisht. Është ndjenje mirë, edhe normalisht që aktivitetet që bëhen janë me qëllim edukimi tek fëmijët, edhe besoj që është një punë shumë e mirë që bëhet, për ndryshe është punë që është e kënaqshme edhe për fëmijët, edhe për prindërit, normalisht edhe kur i dërgon foto drejt për drejt në grup. Është kënaqësi edhe për ta ndreqin ditën e kështu me radhë. Kjo është shumë e vërtetë, sepse të paktën nuk e kanë një ditë pasive. Fëmijët dinë mi egzageru kur dalin në natyrë, dinë mi egzageru gjërat, po për ndryshe socializohen shumë shpejt, kur ju tregon se çfarë veprime duhet bësh, edhe janë ata që kuptojnë shumë lehtë edhe shumë lehtë i qasen asaj mënyrë ose asaj metode të punës. Po. Kampet verore organizohen kudo, edhe është një traditë që përdoret në vendet ndryshme. Patjetër, nështë na kemi qenë të vegjël, kur i kemi pa veç në përfilma kampet e tilla edhe veç kemi andru, e tash fatmirësisht fëmijët tonë veç po i përjetojnë këto kampe. Një traditë tjetër e cila zhvillohet në disa prej vendeve është ku fëmijët, cilët ndoshta bazë të suksesit e ngjetin në disa mësime të ndryshme, atëherë ndoshta tena pak është panika që duhet me zër mi mësu që ato brenda një mujit, përderisa atje zhvillohen kampet e ndryshme pikërisht që me ja ushti pak në qef edhe mënyrën më atraktive, me i bo ata me u përmirësu në ato lëndë të caktuara, sepse dim që gjithë nuk i dojmë krejt lëndë, dhe nështë ta nuk kemi të suksesshëm, mirë po me gjithë mënyrën e duhur, atëre gjithë ja dalim. Në fshat, nga gjyshërit, në kamp veror apo gjithë dita në shtëpi.
Këto janë mënyrat se si fëmijët do t'i kalojnë pushimet verore. This seemed to be what camp should be. Kampet verore janë aktivitetet të veçanta që zhvillohen për të ofruar fëmijëve një ambient ku mund të krijojnë punime shumë ngjyrëshe, përdorin teknologjinë, krijojnë lojra, të praktikojnë gjuhën dhe të shoqërohen me moshatarët e tyre. Aktivitetet e dizajnuara në kampe verore u japin fëmijëve eksperienca të paharrueshme përgjatë shumë javëve që do të organizohen. Sipas shumë hulumtimeve, një periudhë gjatë pushimi për fëmijët nuk është në favor të tyre, sepse truri bëhet më tembel dhe më pas e kanë më të vështirë mësimdhënien për vitin e ardhshëm të shkollës. E për këtë arsye, në shumë vende të botës tashmë është traditë që fëmijët edhe verën ta kalojnë me aktivitete. Sigurisht që ata kanë nevojë për pak relaks. Është vera dhe kush nuk e do kënaqësi në këtë stin. Mirë po krahas tyre, fëmijët të cilët kanë problem me ndonjë lëndë të caktuar, shumë shkolla organizojnë klasa për t'u përmirësuar njohuritë në ato fusha. Punohet në atë mënyrë që fëmijët ta kenë më të lehtë qasjen tek informatat e caktuara. Deri tani në shumë shkolla në botë, kjo është mënyra me rezultatet më pozitive. Pas këtij materialit Agnesës, po kthehemi në studio, deshte Elfedia me shtu rreth këtij materialit diçka? Këtë pjesën ku nxënësat ngecin gjatë procesit shkollor, na si shkollë kemi organizuar edhe summer school, ku nxënësat kështu përmes aktiviteteve të ndryshme mësojnë lëndën në cilën veç kanë ngecë, po pak më atraktive se ora mësimore, ose vlerësimi pak më edhe është gjë e mirë shumë që në këtë farë mënyre me arrit edhe me pas sukses edhe kur ngecin. Këto mundet shumë mirë me na ndihmu, Valentina, me që unë e thash edhe disa herë që jo vetëm si drejtoreshe e kopshtit, por edhe si mësuese me vitet tona, sa duhet ne t'i ngarkojmë fëmijët që ta dojmë ka ngecjen matematike dhe ta dërgojmë në një kurs matematikës intenziv për 2 muaj për shenë veror. A është nevojshme kështu? Është fakt që shumë i ngarkuar plan programi mësimor, edhe ndoshta për fëmijët e klasës parë është i stër ngarkuar, me që ne angazhojmë atë shumë, edhe kjo pjesa kurrikulës tash ka ngarkuar edhe më tepër, po sidoqoftë është pak e stër ngarkuar për fëmijët, po sidoqoftë është një pjesë që domethënë fëmia ka aq shumë energji sa mundet me i përballu edhe kurset edhe aktivitetet tjera. Kështu që normalisht edhe me këto kampet, pak matematik, pak gjuhë, pak sporte, gjithçka bëhet e kompleton një fëmijë. Po. Ka interesim të madh, sidomos të kjo, të paktën në kampet të tilla ditore ka interesim gjithsesi sepse edhe për shkak të punëve nuk kanë ku me i lënë fëmijët edhe duhet me qenë aktiv dhe jo mbyllë shpe. Por sa janë të guxim shumë prindit me i lanë marrë me bujt fëmijët. Kështu, vitin e parë ose të dytë, kur s'ka ditë kush është toka, dhe për një herë, se kemi atë kulturë që me lëshu fëmijët veç vetë në një moshë relativisht më të hershme, edhe për vajza, dhe me tonë ka pas nështë pak ma shumë hezitim, po tash është vërtet, është viti 5 i unë, po na njofin, po e shohin që e bojmë punën me seriozitet, na e kemi, dhe me tonë, për pas që aplikon, jam proceset e autorizimeve që duhen me i dërgu print edhe informata që i marim edhe mjekësore,
se ka nevojë komunikojmë direkt me prind kur ka në gajle, në brengë tjera, kështu që në përgjithësi nuk e kemi më problem. Tash, qyre, ajo është çështje që po mvaret, do të thonë kemi pas për shembull një kamp në pranverë, kur pushimin pranveror, ku i kemi ftu super vullnetar, do të thonë i kemi ne klubet e super vullnetarëve në Krit Kosovën, ku kemi të ri dhe të rritun që bojmë punë vullnetare me përmirësu komunitetin e tyre. Dhe si një mënyrë falënderimi i kemi ofruar me ardhë në kamp falas. Edhe ka pas problem, do të thonë në disa zona të Kosovës vajzat e kishin problem me i dërgu. Do të thonë, kështu që ka hala punë që duhet më bo në këtë aspekt. Mirë po në përgjithësi ka interesim. Shembull, 2 kampet e para që kemi pas si vjet kanë qenë me prej Hanit e Lezit deri te do të thonë Gjakova, Prishtina, 8 komuna të ndryshme ka edhe do të thonë po vinë, po ndron kultura. Vinë prej komunave në Prishtinë. Po vinë në Gërmi, do të thonë prap, po, zakonisht po, do të thonë ata vinë deri në Gërmi me zakonisht transport publik ose mundet me i pru prindit, mandej kemi na në përgjithësi gjatë javës kampit edhe mandej shkojnë. Ka interesim, shumë po gëzohem se kur kemi fillu në fillim, i kemi pas, do të thonë, pjesëmarrës prej Prishtinës, prej familjeve profesionale zakonisht, do të thonë që e dim vlerën e kampit edhe i kanë inkuraju fëmijët me ardhë. Tash ka shumë diversitet. Do të thonë na kemi synimin që 60%, do të thonë shumica e pjesëmarrësve tonë me qenë jashtë Prishtinës, edhe mundësisht prej zonave rurale, se po dojmë me e zgjanu këtë kulturën e edukimit jo formal edhe vullnetarizmit në krejt shtresat e shoqërisë, plus për neve mendojmë që është shumë e rëndësishme që edhe një fëmijë i një pasanikut Prishtinës me mujt me pas interakcion me një fëmijë që nuk është çast i pasun prej një katunit, se është mirë për të gjithë me njoftë që jetojnë të tjertë. Edhe kjo mundësia që na mos mu tut për të pa njoftunës, po me mujt me bashketu me të pa njoftunën, është një prej sendeve që është më me rëndësi me zhvillu, se po ndron shumë shpejt bota. Dhe do të thonë, janë disa paralajmërime që mas 50 vjetëve shumica e punëve që ekzistojnë sot s'kan me ekzistu. Kështu që është shumë e rëndësi me qenë gjendje, me të panjoftunën mu ballafaqu, edhe me jetu edhe me pranu, do të thonë si diçka që është pjesë e jetës edhe thjesht mu gjindë. Çto përvoja në moshë të re, ku do të thonë ballafaqohesh me natyrën si diçka të panjoftun, me njerëz të tjerë si diçka e panjoftur, provon shigjetarin si diçka e panjoftun, takohesh me një francez si diçka e panjoftun. Këto gjëra e krijojnë, do të thonë, diçka që në anglisht quhet resilience, një qëndrueshmëri, një forcë të brendshme që të lejon mos mu tut prej sendeve të panjoftuna. E këto janë shumë e rëndësishme në të ardhmen. Po, sidomos kur ndodhen në një moshë kur karakteri është duke u zhvilluar pikërisht në adoleshencë, në pubertet. Kjo është, Malinda na ka sjellë në përtash disa prej këtyre çka po i foli unë. Kemi pas rastin që kanë mundësi me pa edhe shikuesit në mënyrë vizuale se çka ndodh në një kamp që ka organizuar organizata toka tash së fundmi. Kemi pa aktivitete të ndryshme të rinjeve që i bëjnë në këtë javë gjatë këtij kampi, kështu që i shohim të gjitha së bashku. Po marrin udhëzimet e fundit për të filluar punën. Ka një javë që kjo hapësirë në parkun e Gërmisë është qëndruar në shtëpinë e tyre të dytë. Këta të rinj janë pjesë e Kampet Changemakers, ku çdo verë mbahen kampe të ndryshme. Aktualisht jemi në qendrën rekreative të Gërmisë. Ky është vendi jonë, kjo është shtëpia jonë për verë. Toka realizojnë kampe tash e 5 vite, ky është viti 5 që po i mbajmë kampet. Edhe kemi hapë sezonin e verës me kampe me Kampin Changemaker që është ky aktualisht që po e shihni. Në këto kampe marrin pjesë të rinj të shkollave të mesme, klasa e 10 dhe 11.
komuna Prishtinës, Gjilanit, Gjakovës, Vitis, Vushtris, Ferizajit, Hanit të Elezit, edhe më duke që se harova asë një tjetër. Edhe në këtë kamp, qëllimi kryesor është me i bashku 43 për me i zhvillu shkatësit e tëne personale, shkatësit e tëne të komunikimit, zgjidhjen e problemeve. Kemi aktivitetet të ndryshme gjatë një jave të përbashkët në cilët jetojmë dhe qëndrojmë bashkë këto, në cilat ndihen që janë me një familje, e zhvillojnë shkatësit e tëne të lujtë. Do me thonë, mësimi që e realizojmë në kamp është përmes lojave, përmes aktiviteteve të ndryshme. Aktivitetet që zhvillohen këto janë të shumta, përfshirë edhe punën vullnetare. Në secilin kamp të tokës, ne e zhvillojmë një projekt të punës vullnetare, për shkak se përveç shkatësive të tëne personale dhe aktiviteteve tipike të kampit që i realizojmë, na e bojmë edhe zhvillimin e shkatësive të forta në një farë mënyrë. Kështu që mbrapa me e mundeni me i pa të punu me shrafa, të punu me bërmashina, do me thonë tu e bo projektin e tëne me dur të vita. Kështu që mbrapa mundeni me pa zhvillimin e projektit të punës vullnetare për këtë kamp që do të dërgohet në 2 shkolla, është shkolla Skënderbeu në Hogosht të Kamenicës dhe shkolla dëshmore të Kampit në Kamenicë. Kështu që gjatë kampit na kemi kriju kandet leximit, kemi kriju rafte, kemi kriju disa ulse për me e rregullu një hapësirë në shkollat e tëne. Kultura e kampingut është e zhvilluar në botë, ndërsa viteve të fundit ka filluar të ketë interesim edhe tek ne. Toka po mundohet me bëhet të njëjtin sen, do me thonë me zhvillu qëtë kulturën e kampingut, me zhvillu kulturën e të qenit në natyrë, e mësimit përmes lojes. Është shumë interesant mënyra se si zhvillohen aktivitetet në kamp edhe sa i në farë mënyrë e ngarkuar mënyrë pozitive është programi në kamp, për shkak se prej mëngjesit deri në mbrëmje jemi të angazhuar së bashku. Do të thotë na gjithë aktivitetet i zhvillojmë bashkë. Kemi punët e shtëpisë që i zhvillojmë në kamp, që do me thonë edhe që ajo është një farë mënyre jo formale e bashkëpunimit në ekip, edhe me mësu që secili me nejtë gati sandëve të veta. Të shoqëruar me muzikë, lojra, argëtim e mësim në ajrin e pastër të gërmisë, të rinjt po e shijojnë çdo moment në kamp. Kjo është hera e dytë që po marr pjesën në kamp, jam konë edhe vitin e kaluar, edhe tash në këtë kamp aktiviteti që më shumë t'i kisha me veçu është aktiviteti i punës vullnetare, se më pëlqen me bo punë vullnetare edhe ndije mirë kur unë i ndihmoj tjerëve. Në kamp të sene që më kanë pëlqyer më shumë janë konë krijimi i shoqërisë së re, konë sfiduese, domethënë që më ka ra mu përshtat me tjerë, ka dash mu konë më i gjenshëm edhe shumë sene tjera. Gjatë muajit korrekt do të organizohen edhe 3 kampe të tjera. Kemi kampin e leadershipit më të afërmi që ka me fillu me 11-17 edhe kisha desh me i përmend edhe shkollat cilat kanë me pas mundësi me apliku në këtë kamp. Janë vetëm nxënës e klasës 10 dhe 11 të shkollës Gjevdet Doda Prishtinë, Hajdar Dushi Gjakov, Esrem Qabej Vushtri, Kuvendi Lezhës Viti, Gjavet Ahmeti Gjilan, Dardania Hani Elezit, Hivzi Sulejmani Fushkusov dhe Kuvendi Arbrit Ferizaj. Mandej, masoj kemi kampin ndërkombëtar. Kampin ndërkombëtar kemi 3 prej krejt vendeve të botës, kemi prej Amerikës, prej Izraelit edhe prej Evropës që kanë me mbledh së bashku, kështu që është një mundësi shumë e mirë për ata që dojnë me sfidu veten me qenë në një ambient që është më divers edhe me desh me njoft të tjerët. Edhe pas kampit ndërkombëtar kemi kampin Bijetesa në natyrë, që është kamp që fokusohet më shumë në shkatësit e bijetesës në natyrë. Na i kemi të hapuna të gjitha aplikacionet për kampe prej majit, kështu që munden me na gjetë në Facebook, munden me na gjetë në Instagram, edhe në webfaqen tonë, edhe me po aplikacionet që janë të hapuna në këto 3 platforma. Është pa pagesë. Kampi tjetër i leadershipit që është i njëjti program është pa pagesë. Ka pagesa për kampe të caktuar, mirë po asnjëherë pagesa nuk është një ndalesë për kampistët. Gjithmonë kemi mundësi me ofru bursa për gjithë ata që janë të motivuar.
Jemi këtu në pjesën e fundit të emisionit, familja ime jemi duke folur për kampet verore, aktivitetet të cilat fëmijët të rinjët mund t'i bëjnë gjatë muajve veror, kur në aktivitetet e tyre të përditshme rutinore kanë pauza, qoftë ato në shkollë, apo në kopshte, apo edhe aktivitetet tjera të cilet ata i kanë si rutinë dhe nuk duhet t'i mungojnë. Sa është, po dalim të kjo pjesa të mos i obligojmë, të paktën t'ju japim pak liri nga stresi, i detyrave, së ngarkesave të detyrave shtëpisë dhe të shkollës. Për shembull, e përmend summer schoolës, e përmend edhe kampin veror që e bën edhe me aktivitete edukative. Sa mundoni me i ikë qësojna obligative shkollore, që me pas ata edhe mësimin pak më atraktiv pastaj. Është shumë pjesë e rëndësishme kur fëmija punon pa atë stresin që ka me vlerësu dikush ose ka me vlerësu punën e tina. Ose me e vu në ekspozit punën e një qka do që bën një nxënës, kështu e kanë edhe mdokat që shpërihen edhe ma mirë, edhe ma lirshëm, kur e punon pa të gajlen që ka me vlerësu mësusja ma vonë, edhe punimi se cilit nxënës që bëhet, ekspozohet edhe shihet si sen me vlerë. Jo veç punimi ma i mirë në klasë, ose punimi testi ma i mirë, ose aj ma i mirë, po kështu e bojnë edhe mdokat fëmija gjatë kampeve e dojnë atë kreativitetin, atë matë mirën e tyne, për me kriju një sen, qka do të vogël, pundore, lidhëse, dorës, gjithë shka e bojnë ma mirë se kur gjatë pjesës kur është viti shkollor. Mësuse Valentina, tregona pak të pjesën e edukimit, arsimimit në mënyrë jo formale. Normalisht kampi veror organizohet në mënyrë që fëmijët me qenë sa më atraktiv edhe mos me pas shqetësimin, obligimin se unë për bëj këto, po nuk dija bona mirë. Edhe është pjesë që përshtatet ma letë me fëmija, me aktivitetet, se cili aktivitet që bëhet me qëllim të argëtimit fëmijës dhe edukimit jo formal. Kështu që është pjesë që para pëlqehet të fëmijët, nuk është diçka shqetësuese, edhe kur po noj pundore art ose noj muzik, kështu diçka të lehtë, ai nuk ka me pas ndjenjën e frikës se si do të përfundoj. Se s'ka vlerësim në fund. Si do të jetë rezultati, kështu që është pjesa ma argëtuese për fëmijët gjatë gjithë verës. E të kjo pjesa e përzirjes së moshave, për shembull në kopshtin në qëndrimin ditorit e ju, e ka atë klasës parë, 2, 3... Ka prej 5 vjetë deri në 12, 13 për afërsisht. Adaptohen dhe në këto aktivitetet? Janë shumë shok me zvete, adaptohen shumë letë, janë shumë të përshtatshëm për punë, të njohur me natyrën, me rrethin, kështu që nuk kanë problem me njëri tjetrën. Kjo është në njëra janë shumë të mirë, janë shumë bashkëpunim, shumë ma e lehtë është bashkëpunimi me këta fëmijë. Jona, për fund, tregona disa prej aktiviteteve që i përdoni si detyra, po e thëmë kushtimisht, ose edukative, të cilat e thënë fillim të emisionit atas nuk e vrinë që janë diçka e tillë dhe konsiderojnë si luftë. Varsisht prej kampeve, dhe më thonë për i përmendi disa që janë të ardhë, që mundën hala mu apliku, se disa janë të përfundu. E kemi për shembull kampin mbijetesa në natyrë. Aty mësohet ma shumë pikërisht për natyrën këtë aspektin jashtë restoranit. Është shigjetaria, është qysh me ndërtu tendën, është qysh me dhe zjarin, është një hiking, dhe më tonë kulminacioni ati kampi, është prej qendrës rekreative në Gërmi, bëhet hiking deri të liçeni i Badovcit, edhe një natë kanë me flajt në tenda, dhe më tonë kampen klasik, buz liçenit atë natë, e bojnë zjarin e kampit, muzik, e bojnë ushqimet që bohen në zjarë të kampit, si barbecue, dhe më tonë është një ase. Edhe aty, dhe më tonë, imsojnë shumicën e qëtuna elementeve që kanë bojnë me mbijetese në natyrë. Është kampi ndërkombëtar ku kemi si vjetë prej Amerikës, Francës, Izraelit, Palestinës, Shqipërisë, Macedonisë, edhe prej Kosovës pjesëmarrës. Aty është, dhe me thonë, pjesa edukative është sidomos me e njoft botën në përmes njerëzve, se mas miri e mon mend. Dhe me thonë, edhe i mbon mend, po qka është shumë e bukur është që vrehen, dhe me thonë, diskutohet për dallime, po edhe shihet qka sa shumë ka në të vërtet përbashkëta. Një 15 vjeçar, a është në Francë, a është në Amerikë, a është në Kosovë, krejt kanë këtë mirën me dashni, me simpatia, qysh po duken, edhe rrjetet sociale, paka shumë, muzika, qëto sende, kështu që është vërtet një proces emancipus për këtë gjithë. Një sen që më pëlqen në të vërtet që unë e vrej në kamp, që është shumë edukativ, sidomos të këto kampet ndërkombëtare, është që
Muj me thonë, edhe po du me ndërlidh pak me qëto, a jemi të ngarku shumë fëmijët. Kur vinë për shembull prej perëndimit, janë në përgjithësi ma aktiv, s'po du me thonë ma pak dembela, po janë të mësuar me punu ma shumë. Sidomos amerikanët, ata pothuajse të gjithë gjatë verës e kanë një punë. Do me thonë punojnë qështu në për kafe, në restorane, do me thonë, po, pikërisht, do me thonë, atje nuk o marrë me punu për paret e xhepit tënd. Do me thonë, aty, do me thonë, s'është të thonë që jetu dek për bukë edhe që po duhesh me majtë familjen. Po veç vlera e punës është ma, fillojmë me mësu ma herët. Të na nuk është ajo qëtë shumë, edhe është mirë me pa, se ti badihava i folja, adin që në Amerikë punohet, kur e sheh, e kupton pa ja thonë hiç. Dhe që kjo është një pesaneve më të mira ku e mëson prej shembullit, nuk e mëson prej ligjeratës. Në anën tjetër, fëmijët tonë janë ma zemërgjan edhe janë ma përkrahës ndaj njëri tjetrit. Ne jemi të folë që kemi bullizëm në Kosovë. Unë nuk po them që nuk ka raste ku, do të thoni, keq trajtojmë njëri tjetrit. Po në krahasim me perëndim, unë mendoj që jemi shumë bashkëpunues. Është e paparamendueshme për shembull një grup prej 6 vjeçarëve dhe 12 vjeçarëve me pas njëjtë në shumicën në perëndim, se ja nisin mu ngacmu me njëri tjetrin. Këtu e ndërtojmë një kulturë, po më duket se vllai i madh kujdeset për motrën e vogël, që kujdesemi për njëri tjetrin. E të hujt po mësojmë prej neve qysh me qenë ma zemërgjan edhe qysh me qenë ma bashkëpunues. Kështu që janë, do me thonë, shumë sende që i mëson tu i bo, tu i pa, dhe shumë pak tu ju majtë fjalime. Kjo është bukuria e ma e madhe. Veç kisha me thonë, se e kom këto si pik dopt me përmend kur dhe që me jipet rasti, si porosin dhe i prindve sidomos. Mos mendoni, truni i fëmis është u rrit. A jetë u shqy ty apo jo. Kështu që është ma mirë me qeni aktivizum, ma mirë është me qeni angazhum, se qaj tru që po rritet, a i thith diçka tjetër. Kështu që nuk kisha me thonë, nëse ju po mendoni që po e mbroni fëmin, edhe po e kurseni fëmin, pa e dërgu në për aktivitete, nuk jeni të i bo mirë. Se a i veç rrinë që aty, para kompjuterit, e lu një videoloj, i shkon ton vera, se ka pa hiq natyren, edhe së komunikon me të tjerë. Kështu që kisha inkuraju prind, edhe të rritë që kanë mundësi vetë me u shprej, që me u aktivizu, për shkak se truni tëne është u rritë, truni tëne ka nevoj për inpute, për aktivitete, kështu që sa ma shumë që e bojnë ato në një mënyrë kreative dhe aktive, është më mirë për ta. Shumë shkurt në fund, po du me të dhona apsirë, organizata ato ka funksionon me aktivitete ndryshme edhe në komuna tjera, vetëm të cekim si mund t'ju gjenë dhe si mund të aplikojnë për qenë pjesë e juja. Ndështë mënyra me letë është nëse shtyp një toka në Facebook, toka Viz KS në Instagram, apo në Google toka Kosova, del vetfaqja jonë, krejt me njëherë sa të hynë vetfaqja, i ke Kampet me njëherë, hynë, i lexon përshkrimet, aplikon, kështu ne shumica e programeve tona janë papages, po jemi shumë rigoroz në për zgjedhje, këto ndoshta e kisha theksu se kemi shumë aplikime, kështu që ju kisha inkuraju ata që janë të interesum, mos e bëni aplikimin shkele shka. Është një copë eseje që duhet me shkru, me ndani edhe shkruini që duhet, se qajo është fakti determinus. Që ato e kisha thonë, edhe me qasë. Mirë që e ceket, fakten të din ku të fokusohen që t'jenë pjesë e juaj. Faleminderit shumë jona. Faleminderit juve për mundësin. Faleminderit Valentina dhe Elvete për këto informata të kampit veror. Unë shpresoj që të shkoj pas një incident, edhe pse kjo është shumë e natyrshme, sidomos kur i kemi jashtë fëmijët, edhe është përgjithësishëm. Është shumë e rëndësishme me shku mirë gjithë shka, dhe është në përgjithësit se cilës edukatorë, se cilës mësuse, se si të ta organizoj, kështu që pa dyshim një organizim i mirë ka me shku edhe një kamp i mirë. Po, knaqën edhe ju bashkë me fëmijë. Po, pa tjetër. Në knaqë ju kishim bashkan gjithë dhe ne. Faleminderit shumë suksese në kamp edhe gjdo herë në punë. Faleminderit edhe juve miq. Po aqet një verë të mirë, ne nuk po ndahemi këtu, sepse nuk jemi ende të fundi verës, as të fundi sezonës, por nëse jeni pjesë e këtyre kampeve verore, mundoheni të shijoni maksimalisht deri në shtator kur filloni pastaj rutinën tjetër. Mirëmbëjtje.